Strukturat qendrore dhe vendore të Policisë së Shtetit, në zbatim të detyrave të përcaktuara në aktet ligjore dhe nënligjore. Ligjin Nr 10.019, datë 29/12/2008, Kodi Zgjedhor i Republikës së Shqipërisë i ndryshuar. Ligjin Nr 108/2014 për Policinë e Shtetit i ndryshuar. Udhëzimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, me numër 7 datë 23/3/2009 i ndryshuar, lidhur me detyrimet që Policia e Shtetit ka për zgjedhjet në Kuvendin e Shqipërisë me datën 25/6/2017. Programin e punës të Drejtorisë së Policisë së Shtetit, me numër 235 datë 22/2/2017 për detyrat e Policisë së Shtetit për zgjedhjet e Kuvendit të Shqipërisë 25 Qershor 2017. Urdhrin e Kryeministrit numër 65 nga 12/5/2017 për marrjen e masave për ndalimin e vënies në përdorim për subjekte zgjedhore të mjeteve, fondeve dhe materialeve të ndryshme, pronë administratës publike, si dhe të burimeve njerëzore të institucioneve të administratës publike, të çdo niveli për zgjedhjen e Kuvendit 2017. Kanë marrë të gjitha masat për garantimin e rendit dhe sigurisë publike në mbarvajtjen e zhvillimit të procesit zgjedhor për Kuvendin e Shqipërisë dhe ato për kryetar të Bashkisë Kavaj të datës 25 Qershor 2017. Në fazën paraprake përgatitore, janë marrë masa për hartimin e programit të punës të Policisë së Shtetit, caktimin e koordinatorëve të Policisë me Qershor dhe partnerët ndërkombëtar, hartimin dhe prodhimi i librit të xhepit të punonjësit të Policisë, lidhur me detyrat që do kryen gjatë procesit zgjedhor, trajnimi i 7.047 punonjësve të Policisë të strukturave të rendit publik, Policisë rrugore dhe kufirit të migracionit që do angazhohen me kryen e detyrave zgjedhore, ngritja dhe funksionimi i grupeve të drejtimit të koordinimit në strukturat qendrore dhe ato vendore të Policisë. Trajnimi i drejtuesve të strukturave qendrore dhe ato vendore të Policisë, si dhe i trajnerëve, është realizuar me mbështetjen e ekspertëve të KQZ-s, Prokurorisë së Përgjithshme dhe OSBE-s. Nga drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, janë realizuar takime me personelin policor të strukturave vendore, duke ju bërë të qartë dhe të hequr vëmendjen që punonjësit e Policisë të kryen detyrat dhe përgjegjësitë në mënyrë të barabartë dhe pa anëqmëri politike, pa diskriminim dhe vetëm në bazë e përzbatim të ligjit, duke respektuar liritë dhe të drejtat themelore e kushtetuese të njerëzit. Lidhur me fazën e dytë, atë të fushatës zgjedhore, e cila ligjërisht ka filluar me datën 26/5/2017, janë marrë masa për garantimin e rendit dhe sigurisë publike, para, gjatë dhe pas zhvillimit të aktiviteteve zgjedhore të subjekteve politike, për të garantuar ushtrimin e të drejtave nga subjektet politik dhe pjesëmarrësit në këto aktivitete. Drejtues të strukturave vendore të Policisë po bashkëpunojnë me drejtues lokal të subjekteve zgjedhore për shkëmbimin e informacioneve, për kalendarin e zhvillimit të aktiviteteve dhe marrjen e detyrimeve sipas përcaktimeve të bëra në Ligjin Nr 8773, datë 23/4/2001 për turbimet. Është vendosur bashkëpunimi me njësitë e qeverisjes vendore dhe policinë bashkiake për të zbatuar kërkesat e parashikuara në nenin 79 të Kodit Zgjedhor, mbështetjen e policisë bashkiake në raste të pengimit apo kundërshtimit të tyre në kryen e detyrave ligjore të përcaktuara në Kodin Zgjedhor, lidhur me heqjen e materialeve propagandistike të afishuara jashtë vendeve të përcaktuara nga kryetari i njësisë së qeverisjes vendore, sipas nenin 79 të Kodit Zgjedhor. Policia e Shtetit ju bën thirrje të gjithë drejtuesve të subjekteve zgjedhore dhe komunitetit që për çdo qëndrim e sjellje jo korrekte dhe jo ligjore të kryer nga punonjësit e policisë, të denoncojnë ato menjëherë, duke ju garantuar trajtimin dhe marrjen e masave të rrepta ndaj punonjësve të policisë përgjegjës. Policia e Shtetit garanton të gjithë punonjësit subjektet politike dhe zgjedhore, qytetarët dhe partnerët që asistojnë Policinë e Shtetit, se Policia e Shtetit do kryej me profesionalizëm dhe pa anëqmëri detyrat dhe përgjegjësitë që i kërkon ligji. Faleminderit.